për të prezantuar apo për të publikuar listën e kandidatëve për deputet për 2025-ën, nuk do të prisni datën e gjyqit, besoj, 11 qershorin, do të ndryshojë diçka? Mbas 11 qershorit, unë është 11 qershore për te. Unë besoj që është një datë që më tepër është një datë që i përket gjykatës. Partia Demokratike është këtu, Partia Demokratike është gati. Pirjen e ka pasur edhe për të pranuar me gjitha proceset e saj, kështu që unë personalisht jam një institucional, do ta pres me shumë qetësi dhe kam shumë besim se ai vendim në fakt do të jetë një vijim i asaj betejë që ne kemi bërë për të drejtën dhe për parimet në raport me Partinë Demokratike, sepse Partia Demokratike është një aset kombëtar, është një aset kombëtar i qytetarëve në fakt dhe nuk është pronë e askujt dhe asnjë emri. Dakor, zonja Jupi, faleminderit shumë për kohën, për bisedën, besoj se për programin do të kemi mundësi të flasim edhe në vazhdim. Ne do të flasim se do duhet një ditë të bisedojmë gjëra gjatë për programin e artit dhe të kulturës, se Shqipëria meriton shumë. Meriton në ekonomi, meriton në shëndetësi, në arsim, por pa dyshim Shqipëria dhe Shqiptarët meritojnë edhe shumë artë edhe kulturë për të ruajtur identitetin tonë kombëtar në një botë që gjallon edhe zhvillohet me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Fushata de facto ka nisur, pavarësisht se ne do duhet presim edhe data zyrtare. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit.